Dita e sotme ka qenë një ditë tradice për të gjithë banorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Sot, Egda Ceno u përjashtua nga emisioni për shkak se një natë më përpara i derdhi godën e verës në kokë Meritonit. Largimi i saj bëri që të reagojnë shumë figura të ndryshme, ndërto edhe Sara Gjordeni. Sara shkruan: "Mirupafshim finaliste, faleminderit për gjithçka." Këtu kuptohet se Sara ishte suportuese e Egdës dhe pse dikur ishin kundërshtare. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se një tjetër vendim do të merret të martën për Meriton Mjekiqin dhe Ilnisa Gollin.